Ka këto radio që s'mu e mërsh me 2.000 euro. Unë du mi falendëru gjitha ta që nuk kanë leju asë një herë më thonë Bacizeq, është pak shtrajt, po vish më kanë thonë apët pëlqen. Mund dhe më thonë se cila është unikat për veti. Mund t'jen nga njëti prodhus, mund t'a kenë njëtin vit prodhimit, po formatin, dizajnin, pamjen, mekanizmin, antenat, kablot që e kanë thithë valpë për me styra ato, dhe më thonë asë një rast nuk e kom që i kom 2 radio të njëjta. Se cila është historinë veti, është unikat për veti. Vlerësimin të dhuratave që i kam bërë Zëqir Memeta e ka jashtëzakonisht të lartë sepse e din që janë mjaft të kushtueshme. Kjo është artë që kushton, se cila ka kosto, ka që mu në shkojnë përëndim, po ka këto radio që s'mu e mërsh me 2.000 euro. Me 1.000 kursëse, po ndodhë njëjtën në një vend tjetër e gjonë me 50 euro, kjo është qështë kish fatë, mirë po kjo relativisht ka një kosto dhe ka një qmim. Unë du mi falendëru gjitha ta që nuk kanë leju asë një herë më thonë Bacizeq, është pak shtrajt, po vish më kanë thonë apët pëlqen. E kanë ndodhë për bezë zotit u kom thonë, ja kom po kanë ndodhë, rasisht të kom ofru aty qmimin, 700 euro, 600, ju, mësu merë me te, se nuk ja vlenë, kjo është hobi. Edhe kanë thonë ti, veç apët pëlqen, edhe dhe më thonë ka 10 vite, që sistematikisht edhe ja kushtoj shumë edhe merna me këtë artë, e të grumbullimit radiove të vjetra, kom edhe televizionet vjetra, ku kom një asi klasik që na jemi rrit me to. Ta mun i viteve të 70-a kom një televizion dikun, këtu po mundem të gjejmë dikun, tash shëshnjohna me to, i du shumë. Se cila radio ka rëndësi për të, por në mesin e tyre vlerëson një që thotë se është prodhuar në kohën e pushtetit të Hitlerit. Kjo është pyetje që vërtet do në mund me ju përgjegjë. Se cili ka specifikat e veta, karakteristikat e veta, llojin, modelin, dizajnin, vitin e prodhimit, e shumë çka tjetër, rruga që shka orë deri te une zakonisht ja shkruaj në kapak këtu, se cilit, këtu sipër, ja shkruaj se kush ma ka pronë, për mes mja hup meren. Ja kom që tu dikun një, kjo. Shef, kjo është krejt e kalbër, krejt është e deformume. Ja, kjo është radioja e kohës Hitlerit. Në atë kohë që kjo radio ka egzistu dhe ka funksionu. Është shumë e dëmtume, por e ka peshën e vetë. Shife, me ato lomat. Lomba që shu kanë thonë. Kësaj po mi mungon një lomë që tu, kom provu me aktivizu, por nuk kom gjithë. Se kisha me aktivizu me gjithë qif. Janë që marrë gjenjë është. Por është ndoshta ma i vlefshëm se të gjitha tjirat. Ka qëfar mekanizmi ka. Shife. Klasik, si freni dorës, më janë rru kanalit. është diçka shumë e veçantë. Qyre. Po është shumë klasike, nuk më ka ra me po kurkun që ka këso radio mo.